Si siguron materiale që të nevojitën për të pikturuar? Bërë shumë vizatoj me laps. Lapsat të si është 100 lek. Por, ku ka mundësi pas e duke kursyre nga 100 lek dhe 100 lek, u do të blenoj bojë për të pikturuar me bojëra. Magdalena është vajzë 17 vjeçare, e cila ndonë se në kushtet të vështyra ekonomike, dëshira për të pikturuar nuk i ka munguar. Pas publikimit të rastit në redaksin ton, Fondacioni Golden Eagle është ofruar të ndihmoj Magdalenën. Dhe këtu për shoh që ka rreth 50, nëse zgaboj, unë vjen, rreth 50. Dhe unë du t'i blej këto 50 nga 100 euro për siç. Seriozisht? Në mënyrë që ti të vazhdosh, rizosh ëndrën tënde. Sepse një vajzë kaq e vogël, kaq e re, sigurisht që nuk guxojmë askush, nuk ka të drejtë t'ia pres ëndrën. Dhe me fasolën ti çfarë të them? Anda, këto janë lotë gëzimi, e kuptoj. Si ndjesh? Nuk e di. Nuk gjej dot fjalë për ta shpjeguar. Kjo është okay. Është vërtet besosh brekolli. Këto janë pikturat e para që blien për Martën dhe më vjen mirë që ashtu si ju drejtova jeta është qëtë me besim që ka akoma njërës mirë. Më gjenë mirë që dikur që përgjithë sirjes nime. Nuk kam fjallë për të falenderuar sinqerisht. Faleminderit dhe Zoti është ai që problem për të gjitha. Mërte në asin dhjesh? E habitur. Nuk di që të them. Sërëzish. Ska fjallë. Shumë faleminderit për gjithë shka. Faleminderit. Jesh shumë mirë.